senatorin e krejt së ndarje që ka njësur qënë vitën më parë. Zotri Gjibran Kylli, faleminderit edhe një herë për kohën dhe nëse mund të tregoni nga fillimi si erdhi ideja, nga e lindi juve ideja që së filloni një shënim të tillë, pra një vit pas luftës me njerë. Faleminderit, po, ishte, ideja ishte që fillimisht të ndërtohet ose të themelohet trupa artistike ushtarake Ramiz Zafari ose në sektori kulturës në përbëmje të Ushtrisë Frymëtore të Kosovës. Atë arritëm dhe ajo u miratuar nga shtabi i përgjithshëm në 12 shkurt të vitit 1999. Me që trupa filloi punën, tash në kohëtër të ushtrisë, ushtrisë tonë që dhe në parë, tash me lindi ideja se duhet të përkujtohet një vjetori i kësaj epopeje të madhe, i kësaj lufte titanike të krye komandantit Vizendar, i cili bërë rezistencë në pahorë dhe një herë, në historinë e njerëzimit, në tërë familjen e ti, dhe të qëtë rrethi që ishin këtu në prefazë. Edhe ajo u miratu dhe fillu ushtrimet, ushtrimet i kemi mojt në gjendje të jashtëzakonshme, në të gjendje lufte, sepse trupa artistike u shtarofë dhe këtë manifestim u mojt në për ofenziva sërbe. Që nuk ka pas ofenziva vetëm në Drenicë, por që të ndaj Kosovës, ofenzivë pas ofenzive, dhe na ja arritëm, kështu që vendosëm që me 6 mars të përkujtojnë. Vendin e zgjallëm të kodra e kodralive, për mi lagën e jashari, ishte gjendje lufte, në vend të skenës ke shumë rimorki o traktorave, dhe u maj ku po ngritë flamuri, ku dha në raportet, ishin edhe shtë shtabit të gjithë në dhe gjithë, shtë që këshën përgatit edhe pjesën skenikët, në ato kushtë të qekë, që moshë, a jeshtë të qarë. Tu edhe manifestim e mërë emin a jeshtë të qarë. Në majtë u matë manifestim, e përkujtu luftën titanike të kërë komandante dhe familjës jashare dhe gjithë tjerëve të rëndë dhe kalun pandë një problem sepse ishte kohë luftë në mëshën edhe në nësën mëshën edhe dhe komedicën shtu që e këtu i ka rënjët kjo epopej tash e në 6 mars të vitit 1999 në kohë luftë. Po kërë është e tash organizimës ju duket? Po, shëhe kërë është këtë organizim shtu në sinës të milion një mund një rrënë të një një jutë rrënë të këtë popull një rrënë të sepse përkujtohet një diqka që më duhet kërëhet kur. Jo të merëm i me të kalumën tonë, për të mos në harrojmë asë njëherë, pasaj kemi vazhdo dhe pas lufte, në vitin 2000 e kemi organizu prapë me trupa mbrojtëse të Kosovës, e kemi organizu për tani më 3 ditë, sepse këtu ishte bo rezistencë 3 ditë, në kohë lufte nuk mujtëm në mojë 3 ditë, mujtëm vetëm me 6, por tani 3 ditë, dhe me thonë 5, 6 dhe 7. Në vitin 2001, me lindi ideja, se natën e 3 do të quim nata e zjarëve. Pse nata e zjarëve, sepse nga flaka, ose nga zjarëve i armës të krye komandantit, u bon, u zëndrit krejt Kosova, krejt Shqiptaria, a unë e thënë, kështu që edha jo në ratu dhe filloj të ndizem fillimisht të zjarë, vogja dhe kështu, sëpse ishte film të si shumë dalë prej luftet, dheri sa në vitin 2002, me propozimin e shtabit përgjithshëm të trupave nësë Kosovës, u mërë vendim që këto 3 ditë të quhen epopeja e UÇK-s. Dhe sot është epopeja e lavdishme, është mosi i lavdis. Unë e thëmë këte se ndoshta gjithë në të lumëtëm se vinë e vizitojnë këto 3 ditë për fazi. Rasë një nuk është ma i lumëtëm së tëmë. Sepse unë e jakë më dhonë atë unë, së bashko me trupën artistikë, është të rafë në zashore. Nuk muna pa e përmenë edhe Latif Zariqi, një regjisor, i cili kur nuk ju ka ndatë trupës. Ai, Mesret Kadrili, cili e ka posë sektorin e muzikës, Latif i ka qenë me, atëre këmi qujtë, teatri ushtarak.
po të themi me teatër. Po, se të bëjë sigurisht kemi shumë për të diskutuar edhe për njerëzit specifikisht për kontributin e dhënë në trupën e ju që keni themeluar, po ashtu edhe për rezistencën e anëshave. Ka të kishim kohë për intervista, faleminderit shumë për kohën tuaj, por edhe për informacionet që i ndatë në për shikuesit e televizionit që pa dyshim për i tashme të dojsh që kam qenë shumë të dinë të dëmën, për juve që keni qenë edhe ideatori i Ekopis. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit dhe juve, urime, mos të dëmës. Faleminderit. Atëherë tash këtu nga kullat e Jasharve, këtë i dinjën të kjo. Faleminderit shumë Qendres për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe bisedën me zotrin Fylli. Një fjali